Uj kontaminuar dhe mungesa e infrastrukturës sanitare kanë vënë në rrezik jetën e gati 200 milion fëmijëve në mbar botën, ka thënë Fondi Kombeve të Bashkuara për Fëmijët, UNICEF. Çdo ditë më shumë se 1000 fëmijë nën moshën 5 vjeç vdesin nga sëmundjet e shkaktuara nga pirja e ujit të kontaminuar, mungesa e pastrimit të ujit dhe kanalizimeve, raporton UNICEF. Një total për 190 milion të miturve në 10 vende afrikane janë në rrezik, sipas analizave të agjencisë OKB-s për fëmijë. Situata është më alarmante në shtetet e Afrikës Perëndimore e Qendrore, më konkretisht në Benin, Burkina Faso, Kamerun, Chad, Bregun e Fildisht, Guine, Mali, Nigeri dhe Somali. Shumë nga këto vende janë të rënuara nga paqëndrueshmëria dhe konflikti armatosur, duke komplikuar më tej aksesin e fëmijëve në ujë të pishëm. Qëllimi është të ekzaminohet shkalla në të cilën mund të arrijen objektivat e dakordsuar, në veçanti objektivi për të siguruar akses në ujë të pishëm për të gjithë deri në vitin 2030. Sipas OKB-s, 2 miliard njerëz në mbar botën, ose me fjalë të tjera 1 në 4 aktualisht nuk kanë qasje në ujin e pishëm.